Mjën të hirit të Zotit ton Jezu Krisht, do të lexojmë nga dhjata e vjetër, nga mbretërit 2, si pas Biblis që ka mund në faqin 428, 429, kapitulli 13 dhe paragrafi. Paragrafi 10. Kapitulli 13, paragrafi 10, tek mbretërit 2. Kapitulli 13, paragrafi 10, tek mbretërit 2. Në vitin e 37 të Joasit, mbretit të Judës, biri Jehoahazit, filloj të mbretëroj mbi Izraelin në Samari dhe mbretëroj 16 vjetë. A i beri ate që është e keqe në sytë e Zotit dhe nuk u larguan nga mëkatet e Jeroboamit, birit të Nebatit, me të cilat e kishte berë të kryen të mëkate Izraelin për vazhdoj në këtë rrugë. Pisa tjetër e bëmave të Joasit ter ate që beri dhe trimëria me të cilin luftoj kunder Amaciahut, mbretit të Judes, a nuk janë të shkruara në librin e kronikave të mbretërve të Izraelit. Kështu Joasin e zuri gjumi me etrit e ti dhe Jeroboami u ul mbi fronin e ti, pastaj Joasi u varros në Samari me mbretrit e Izraelit. Eliseu u sëmur nga një sëmundje prej së cilës duhet të vdiste. Prandaj Joasi, bret i Izraelit, erdhi ta shohë dhe qau mbi të duke thënë: o atim, qerja e Izraelit dhe kalorësit e ti. Atëherë Eliseu i tha: merr një hark dhe disa shigjeta. Ai mori një hark dhe disa shigjeta. Eliseu pastaj i tha mbretit të Izraelit: rroke harkun. Ai e rroku dhe Eliseu vuri duart e ti mbi harkun e mbretit. Pastaj tha: hape dritaren nga lindja. Ai e hapi. Atëherë Eliseu tha: gjuaj, ai gjuajti. Pas kësaj, Eliseu i tha: shigjeta e fitores së Zotit dhe shigjeta e fitores kundër sirvet, sepse ti do t'i mundësh sirret në afek derisa ti shfarosesh. Pastaj tha: merri shigjetat, dhe ai i mori. Eliseu i tha pastaj mbretit të Izraelit: rrihe tokën. Ai e rrahu 3 herë dhe pastaj u ndal. Por njeriu i Perëndis u zemërua me të dhe i tha: duhet ta kishe rrahur 5 ose 6 herë, atëherë do t'i kishe mundur sirret derisa ti zhdukje fare. Tani përkundrazi do t'i mundësh sirret vetëm 3 herë. Pastaj Eliseu vdiq dhe e varrosën. Në fillim të vitit vijues, disa banda moabite shpushtuan vendin. Por ndodhi që ndërsa disa varrosin një njeri, pa një band plaçkitësish, kështu e hodhen njeriu në varrin e Eliseut. Sa arriti ai të prek kockat e Eliseut, u ringjall dhe u ngrit në këmb. Amin. Tani 10 fiset e Izraelit janë të larguar nga Perëndia, por nga frika ky mbreti i Izraelit Joasi pra u largua, jo më falni, Jeroboami u largua dhe bëri që të adhurojnë zotër të tjerë dhe kështu populli i Izraelit beri atë që nuk ishte mirë në sytë e Perëndis. Sepse kur njeriu nuk qëndron në fjallën e Perëndis, në të vërtetën bën veprimet të këqia për para Perëndis. Sepse gjdo pa udhësi është mëkat dhe gjdo pa drejtësi është përsëri mëkat. Por mbret erdhi koha që të bëhet tani me Joasi, mbret i Izraelit, i cili ishte biri i Jehoahazit. Edhe ai bëri vepra të këqija, sepse nuk u pendua, nuk u kthye tek Perëndia, pavarësisht se njifte fjalën e Perëndis dhe vullnetin e Perëndis, dhe qëndroi këmbgulit që të qëndroi në rrugën në të cilën kishte përshkruar mbreti përpara Jeroboami. Por kishte diçka të veçantë ai njeri në mënyrë që të gjente hirë për para Perëndis. Atëherë në atë kohë, profeti nga Perëndia ishte i caktuar Eliseu, me të vërtet një njeri i shenjt i Perëndis, pra ky Eliseu, i cili ishte shumë i zellshëm, kishte një prezencë të madhe
të dhenë nga Perëndia, që kishte një shpërblim të madh kjo prezencë e tija, por që kërkonte Perëndin gjithnjë, ku Perëndia ishte gjithmonë i fuqishëm me te. Pra, Eliseu ishte një njeri që dëshironte dhe kërkonte gjithmonë praninë e Perëndis, jetonte për Perëndin dhe kërkonte vetëm Perëndin. Joasi kishte këtë karakteristikë të bukur, se Eliseun jo vetëm që e donte atë njeri të Perëndis, të bekuar të Perëndis, por edhe e respektonte duke patur frikën e Perëndis, por edhe kishte diturinë se Eliseu, pra dinte se Eliseu ishte karroca ose qerrja e Izraelit dhe kalorësit e tij. Pra ishte forca e Izraelit, e forca e Perëndis në Izrael, ku për hir të Eliseut Perëndia e mbrënte Izraelin. Dhe mundësisht shumë herë dhe në shumë mënyra dhe në me shumë mënyra të ndryshme e mbrënte. Sikurse përpara Eliseut, Perëndia ishte me Ilian, dhe për këtë arsye edhe Eliseu, kur arriti tani me koha që Elia të rrëmbehej në qiell, kishte një fund të veçantë në jetën e tij këtu në tokë Elia. Kështu Eliseu e ndoqi Elian, pra, dhe me zel të madh brenda tij kishte atë dëshirën që të kërkonte pjesët të dy fisht të frymës së shenjtë nga që kishte Elia profeti përpara tij. Çfarë kishte menduar, kishte mendime të bukura Eliseu. E dini vëllezër dhe motra se ka mendime të këqija, ka mendime që janë dhe mëkatare, që janë për prishje, por ka edhe mendime që mendon njeriu, mendime të shenjta dhe mendime të zellshme për Perëndinë. Ah, sikur të mundja ti kërkoja Perëndis të më jepte pjesë të dy fish të frymës së shenjtë nga Elia që ka, nga Elia profeti. Sa i lavdishëm do të ishte Perëndia dhe se sa e bekuar do të ishte prania e Perëndis në jetën time. Dhe kjo nuk e lente Elian Eliseu. Kudo që shkonte Elia, shkonte me te Eliseu. Dhe kur arriti dhe të kaloi edhe Jordanin, lumin e Jordanit, i cili ishte edhe një lum i egër në atë kohë, Eliseu e ndoqi Elian. Nuk e linte, sepse në shpirtin e tij kishte një kërkesë që të përmbushej, kishte një dëshirë që të merrte pjesë të dy fish të frymës të shenjtë nga ajo që kishte profeti Elia. Elia, njeri i Perëndis, e kuptoi zellin që kishte Eliseu, e dinte se Perëndia e drejtonte Elian që të thërriste Eliseun, por Perëndia përfundimisht e thirri Eliseun pranë Elias dhe pak përpara se të ikte i thotë: "Çfarë don të të jap? Çfarë don të të jap? Të lutem Perëndis që të jap." Dhe gjeti rastin dhe e shprehu dëshirën e tij përpara Perëndis tek Elia, duke i thënë se dua pjesën të dy fish të frymës së shenjtë që ke ti. Dhe kështu Eliseu tha, u trëndit dhe tha, ma një gjetër të vështirë kërkove, por nuk u zu me te, mundësisht i pëlqeu kjo që i kërkoi Eliseu. Sepse tek të gjithë njerëzit e Perëndis dhe tek vetë Perëndia i pëlqejnë ato që janë të zellshëm nga ana frymërore, ata që janë të zellshëm për frymën e shenjtë. I pëlqen Perëndis që të ketë njerëz të zellshëm për frymën e shenjtë. I pëlqen Perëndis që të djeg zjarri i frymës së shenjtë, të japë frymën e tij tek familja apo tek kisha, sepse çfarë tha Perëndia? Tha se Krishti do t'ju pagëzojë në frymë të shenjtë dhe në zjarr. Pra të djeg zjarri, të valoj fryma e shenjtë brenda. Por i thot Elia se kjo nuk është në dorën time, është në dorën e Perëndis. Dhe për këtë arsye, në qëse do të më shohësh duke më rrëmbyer Perëndia, në qëse do të më shohësh, do të thot se Perëndia është përgjigjur kërkesës tënde dhe do të jap këtë kërkesë, pra pjesën e dy fish të frymës që kam unë. Dhe kur po ecnin, erdhi një çerre e zjarrt, e rrëmbyen profetin Elian dhe Eliseu i shikonte dhe bërtiti me të madhe.
duke thënë, o atë, o atë, qerja Izraelit dhe kalorësia e ti. Ikën lavdia e Perëndis nga Izraeli, por e dinte se kishte edhe vazhdim. E dinte shumë mirë për vazhdimin që do të kishte në jetën e ti, për në veprën e Perëndis që do të bente me jetën e ti. Dhe kështu, Elia, duke u marrë, i ra në robat që kishte dhe i ra manteli mbi Eliseun. Dhe me të vërtet, Perëndia ishte në mënyrë dhe prej në mënyrë të fuqishme me Eliseun. Këtë e njofti tani me i gjithë Izraeli, por edhe Joasi si mbret e vlerëson të veçanarisht. Ishte diçka që e dalonte nga të gjithë Izraelitët e tjerë. Dhe kur mësoj se Elisea është sëmur, i sëmur nga Zoti sigurisht, i cili do të vdiste nga kjo sëmundje, sepse në gjithë çka ka një fund. Atëherë u mërzit jashtë mase dhe vazhdoi të qaj dhe vrapoi për të vajtur tek Eliseu dhe ai me kërkesa, për të marrë kërkesa. Për kur ja afrua Eliseut, nga tepricat e zemrës së tij dolën fjalet e Eliseut, fjalet që ishin të pëlqyeshme në për Perëndin, duke thënë, o atim, qerrja e Izraelit dhe kalorësia e saj, dhe qante për para Eliseut. Ikën tani me njeriu i Perëndis, thote Joasi, besimi i ti ishte tek Eliseu. Shpresa e ti, Joasit, ishte tek Eliseu, sepse Perëndia ishte pra me Eliseun. Një njeri që i beson Perëndis, për hir të Eliseut, dhe që i shpreson tek Perëndia, për hir të Eliseut. Por ne, vëllezër dhe motra, gjërat janë akoma më të mira dhe akoma më të lehta që të përmbushen ato premtimet e mëdhaja që na ka dhënë Perëndia në jetën tonë. Sepse besimi jon është tek Jezu Krishti dhe shpresa jon është në Jezu Krishtin. Dhe qerrja e kishës dhe kalorësia e saj është Jezu Krishti. Forca dhe fuqia e kishës është Jezu Krishti. Forca e familjes tënde është Jezu Krishti. Forca e jetës tënde, val, a është Jezu Krishti përfundimisht. Dhe kështu, Joasi ju afrua nga njëra anë duke u mërzitur se po ikën Eliseu, por nga ana tjetër me shpresë se Perëndia do të veprojë në te. Nuk dinte të kërkonte, nuk njifte gjërat frymërore që të kërkonte diçka, sepse ato që dim, ato kërkojmë. Dhe ta them pak më saktë. Ato gjëra që i dim dhe i njohim, i kërkojmë, sepse ne dim shumë gjëra. Eliseu dinte dhe njifte forcën e frymës së shenjtë tek që shikonte tek Elia, e dinte dhe e kërkoi. Mundësisht pjesë të dyfisht të frymës që kishte Elia. Joasi e njifte forcën e frymës së shenjtë tek Joasi, por nuk dinte për gjërat frymërore dhe kështu shkoi të kërkoi ato gjëra që dinte. Kërkoi ndihmë nga Perëndia përpara se të ikte Eliseu. Dhe Eliseu mori harkun dhe shigjetat dhe i tha Joasit, merre harkun dhe shigjetat dhe i tha mbretit të Izraelit, vendose dorën tënde mbi hark dhe merri. Dhe Eliseu i mori duart e tij dhe vendosi mbi duart e mbretit. Pra forcën e tij ja jep në duart e Joasit. Dhe i tha, hape tani dritaren dhe gjuaj. Dhe Eliseu i tha, gjuaj dhe ai gjujti.
dhe i tha një fjalë të Perëndis, duke i thënë se kjo është shigjeta e fitores që të jep Zoti. Shigjeta e fitores së Zotit dhe shigjeta e fitores kundër Sirianëve, ku ishte frika dhe tmerri i Joasit, sepse i ishin afruar Izraelit Sirianët dhe ishin bërë shumë gjëra në atë kohë, në atë luftra, pra të Sirianëve të ndaj Izraelitëve. Dhe lutja e tij dhe fryma dhe fjala Perëndis nëpërmjet frymës së shenjtë flet, duke i thënë: "Ti do t'i mundesh sirret në afekt derisa ti shfarosesh." Dhe akoma i tha: "Merri shigjetat." Dhe ai i mori. Dhe Eliseu i tha mbretit të Izraelit: "Rrihe tokën." Ai e rrahu 3 herë tokën, por pastaj ndaloi. Por njeriu i Perëndis u zemërua me të dhe i tha: "Duhet ta kishe rrahur 5 ose 6 herë tokën. Atëherë do t'i kishe mundur sirret derisa ti zhdukje fare. Por tani, përkundrazi, do t'i mundesh sirret vetëm 3 herë." Kështu u zemërua. "Ma pse u ndalove që të rrihje tokën me shigjetat?" "Ma ishte një fjalë e Perëndis edhe në për ty. Zhduki derisa ti shfarosesh Sirianët. Pse ndalove? Pse nuk vazhdove duke ju bindur gjithnjë fjalës së Perëndis që të rrihje tokën? Derisa e dije se me fjalën e Perëndis dhe me forcën e frymës të shenjtë, gjithçka është e mundshme për Perëndin dhe gjithçka është e mundshme për atë që beson. Pse u ndalove?" Dhe shumë përgjigje do të mund të jepte nga mendja e ti, Joasi. Ma të gjuaj kot në erë, nuk shoh ndonjë rezultat. Ma nuk po gjuan si pas shikimit, por gjuan si pas besimit. Nuk i bindesh fjales e Perëndis si pas shikimit, por i bindesh si pas besimit. Përse e humbe durimin tënd? Përse humbi durimin e ti, Joasi? Dhe qëlloj vetën 3 herë token. Duhet durim që të kryesh veprën e Perëndis, durim deri në fitore. Dhe këtu, vëllezër dhe motra të dashur, është mesazhi i madh i Ungjillit të Jezu Krishtit. Apostulli Paul thotë se i bekuar qoftë Perëndia dhe ati Zoti tim Jezu Krisht, i cili na bën neve që të jemi gjithmonë fitimtar nëpërmjet Jezu Krisht. Dhe Perëndia ka parashikuar që nëpërmjet Eliseu t'i jape fitore Joasit. Por ja që Joasi e humbi rastin. Dhe disa herë është që humben rastet dhe nuk i gjen më dot. Sekreti i madh i fitores, fitorja nëpërmjet Jezu Krishtit nga Ati Qiellor, bazohet në masën dhe në vazhdimin që e bindjes tënde ndaj fjalës së Tij. Se sa i bindesh dhe se deri kur qëndron i bindur. Për ndryshe fitore nuk ka. I pari që fitoi si pas vullnetit të Atit ishte Jezu Krishti, i cili në trajt nga Perëndi që ishte u kthye në trajt njeriu, e boshatisi veten e ti dhe e përuli veten e ti. Si e përuli veten e ti? Duke u bindur deri në vdekje. Duke u bërë i bindur deri në vdekje, dhe mundësisht çfarë vdekjet, mundësisht në vdekjen në kryq. Dhe përse e thekson këtë? Sepse kjo vdekje ishte shumë tranditse, do të mund të thoshte nuk duroj dot më, tani po iku, po ndaloj veprën time. Nuk mundem më, deri këtu, nuk vazhdoj dot më. Por Zoti jon qëndroi deri në vdekjen e tij, do me thënë
3 orë i kryqëzuar mbi kryq, me duar të shpuara dhe me këmbë të shpuara nga gozhdat dhe me kuror me xhemba. Vëllezër dhe motra, sekreti i fitores për ty dhe për mua, për familjen tënde dhe për familjen time dhe për kishën tonë, është masa se sa i bindemi dhe fundi i bindjes. Po të ndalonte, sikur se ndaloi Joasi, po të ndalonte Jezu Krishti veprën e Perëndis, nuk do të kishte asnjë rezultat. Nuk do të kishte fitore. Por shkatërrimi i djallit dhe shembja e djallit në kryq të Golgotës erdhi kur Jezu Krishti tha se mbaroi. Tani e jap frymën time e dorëzoj oat tek ti. Pra deri në fund e çoj veprën e tij. Dhe nga që e përuli veten e tij, duke u bërë i bindshëm deri në fund, për këtë arsye dhe Perëndia e lartësoi. Për këtë arsye i dha Perëndia atë emër mbi çdo emër. Për këtë arsye dhe të gjunjëzohet për para ti çdo gjuhë që është toksor, qëllor apo nën toksor. Sa krim, sa gjëna për Joasin e, kishte të gjitha karakteristikat e mira, le që nuk ecte mirë për para Perëndis, kishte mundësin që të merte fitoren ndaj Perëndis, që të fitonte pra me hirin e Perëndis, që Joasi të fitonte për hirte Eliseut mbi Sirianet në atë kohë që ishte një tmerr për Izraelitet, populli i Siris. Por ja që fatkeqësisht u ndalua, ndaloi. Vëllezër dhe motra, të mos ndalojmë, ju lutem. Vëllai im dhe motra ime, mos ndalo. Por vazhdo. Le të mos ek, mos të heqim, thot fjala Perëndis, pranin që ka një shpërblim të madh, nga që kemi nevojë për durim, që të bëjmë dhe të kryejmë vullnetin e Perëndis, në mënyrë që të shijojmë dhe të marrim premtimet e Atit. Bindja pra është gjenja ose karakteristika kryesore në jetën e të krishterit që të dalë fitimtar. Me hirin e Krishtit, në përmjet Jezu Krishtit, në të gjitha gjendjet dhe në gjithçka që ndodhë në jetën e ti. Mos ndalo. U zemrua Eliseu. Ma përse ndalove? Përse nuk vazhdon? Përse nuk vazhdon në betejën e mirë? Përse nuk vazhdon të mbarosh rrugën tënde? Përse nuk vazhdon duke mbajtur besimin tënd? Përse thua se nuk duroj dot me? E din se çfarë do të thotë se nuk duroj dot me? Mos vall deri tani ke duruar me forcën tënde? Mos vall deri tani ke arritur deri këtu me mundësinë tënde? Vazhdo. Vazhdo me zell akoma më të madh. Vazhdo me forcë më të madhe të frymës së shenjtë. Vazhdo me atë armë të mrekullueshme që ka gjithë secili, që shijon gjakun e Jezu Krishtit që e pastron nga çdo mëkat. Ngushëlluesin, frymën e së vërtetës. Vazhdo jo me forcën tënde, ku nuk ke forcë, por me fuqit e frymës së shenjtë. Vazhdo me fjalën e Perëndis. Dhe do të dalësh fitimtar, ose do të dalë Perëndia fitimtar në përmjet Jezu Krishtit në jetën tënde. Amin.